Përshëndetje të gjithëve. Sot t'ju tregoj një recetë të mrekullueshme për një masë të cilën mund ta bëni në shtëpi. Është maska me turmerik. Është një maskë e shkëlqyer pasi ndihmon në zbardhjen e lëkurës, në pastrimin e akneve, shenjat e mbetura nga aknet, njollat e diellit, rrudhat e para, por mund të përdoret edhe për rrafet e zinj poshtë syve. Turmeriku është një erëz të cilat benefitet e saj dihen mjaft mirë. Ne turmerikun mund ta përdorim në ushqime të ndryshme, por edhe tek çaji. Por sot ato do ta përdorim në një maskë të mrekullueshme. Është shumë e rëndësishme të ndiqni hap pas hapi maskën për të pasur një rezultat maksimal të saj. Atëherë le të vazhdojmë punën. Këto janë produktet, pra kemi turmerikun. Turmeriku është pluhur, mund ta gjeni tek Neranxhi, nëpër supermarketet, tek Bimori Albania. Turmeriku është baza e maskës sonë. Unë këtu kam rreth 100 gram turmerik dhe e kam bler për 1500 lek të vjetra. Më pas kemi mielin e orizit integral, edhe kjo është mjaft i rëndësishëm për maskën tonë. Për fytyrat e yndyrshme, sugjerohet të përdoret kos. Nëse nuk keni kos në shtëpi, sigurisht që do të keni qumësh, mund të përdorni qumshti. Nëse keni një fytyrë të thashë, sugjerohet të përdorni vaj, mund të përdorni vaj ulliri, vaj kokosi, vaj bajamësh, dhe në fund, por jo për garancia, kemi mjalti. Mjalti dihet për benefitet e saj për lëkurën. Gjithashtu edhe një tas të bëjmë përzierjen e produkteve. Na duhen rreth 2 lugë nga pluhuri i turmerikut. Marrim 1 lugë miell nga i orizit. Kjo shërben që masa kremoze të krijohet dhe më mirë. Marrim 2 lugë kos. Nëse s'keni kos, sigurisht se ta mund të përdorni dhe qumësh. Dhe në fund, pak mjalt. Ky është mjalt natyral. Ato që kanë mbetur sipër janë ato që kanë mbetur nga hojët e bletëve. Marrim pak mjalt. Është mos e mjaftueshme gjysmë luke dhe përzihen. Nëse shikoni që kur e përziheni është akoma pak e thatë, mund të shtoni edhe pak kos. Në fund duhet të ketë në formë të tillë dhe është gati për të vënë në fytyrë. Kjo është masa e përgatitur. Tani duhet bëjmë aplikimin e turmerikut në fytyrë. Sigurisht përdor si gjithmonë furçën. Duhet ta bëni me kujdes. Sepse një pjesë mund të bjerë edhe tek rrobat. Dhe është shumë e vështirë teknikisht. Është gati e pamundur. Dhe ndyrjen. Të dini mund ta bëni edhe por syve, pse thamë që mund të përdorë edhe por syve. Zakonisht maskat nuk bën tek pjesa e syve, se pjesa e syve është shumë delikate. Po kjo maskë përdoret për zbardhjen rrafëve të zi. Pjesa e ballit. Tani që vendosëm ato tërë fytyrën, duhet të presim rreth 20 minuta. Unë e përdora vetëm në pjesën e fytyrës, por ju mund ta përdorni edhe në gjithë trupin, tek pjesa e qafës, tek pjesa e garore, do ishte e mrekullueshme. Atëherë le të presim. Tani që bëra pastrimin e fytyrës, fytyra po më pëlqen shumë, pasi duket shumë e lëmuar, shumë e pastër, shumë e hidratuar. Sigurisht efektet maksimale të një maske nuk shikohen që në përdorimin e parë. Për fytyrat me akne sugjerohet të përdoret 3 herë në javë, ndërsa për fytyrat normale 1 herë në javë është më së mjaftueshme. Për të gjithë ata që kanë vështirësi në pastrimin e maskës, ju sugjerohet të përdorni lëngun e orizit. Këtë mund ta përgatisni vetë me 1 filxhan oriz dhe 2 gota me ujë. Ziheni orizin dhe më pas lëngun e përftuar me ndihmën e një pambuku mund bëni pastrimin e fytyrës. Të lëngun mund ta përdorni edhe për përdorim të përditshëm, pasi zbardh dhe e lëmon shumë lëkurën. Shpresoj t'ju kem ndihmuar, shpresoj që maska të japë rezultat. Nëse e provoni, pres të më shkruani mbi eksperjencat tuaja. Për personat të cilat kanë një lëkurë me akne, ju sugjeroj që ta përdorni këtë maskë, pasi është mrekullueshme, por vetëm duhet të keni pak durim
dhe rezultati do të jetë i mahnitshëm. Në qoftë se videoja ju pëlqen, ju ftoj të bëni like dhe subscribe dhe do shikojmë për të tjera video. Faleminderit dhe mirupafshim.